Gjata 2 dhe fundit e festivalit Luleborg në Shkodër ka përfunduar me shpalljen e fituesit. Kënga fituese është shpallur Zemra kërkon zemrën, me tekst të Arbër Bushgjokaj dhe orkestrim të Shpëtim Saraçit, kënduar nga Ana Bushgjokaj. Ideja ime ishte që depërtote këngat e njerëzit, më shumë për çmim, për nuk kjo nuk është ajo për çka kam ardhur këtu, ishte kënga për me dediku këngën për nënën edhe për ata persona që nuk e kanë nënën edhe shpresoj që të ketë pas impaktin e duhur të të tonë. E vetë ato dinet ve ishte që shi ura me gjymë, por shkodranët e mbushën plot teatri, nuk e di se si, nuk e prisja që të vinin kaq shumë. Është gjetë një rrugë që të hapen muret e lokalitetit dhe të jetë ma gjithë përfshirës, edhe si shpa shohim është ma gjithë përfshirës, kena artist që vinë nga gjitha anë të Shqipërisë, por jo vetëm edhe nga Kosova, po nga diaspora, po në vende tjera. Ndaj është një element shtesë i mirë, do të shohun, për me e shtu diversitetin pjesëmarrjes edhe të shijes muzikore që se cili krijon. Në festivalin Luleborg kësaj rale konkuruan 17 këngë, të cilat krijuan një atmosferë mjaft entuziaste për ardhshësit e shumtë në teatrin Migjeni. Ky festival, tashmë tradicional në Shkodër, tërheq vëmendjen e krijuesve nga e gjithë Shqipëria dhe trevat shqiptare për te i kufirit. Kjo për faktin se gjithçka synohet të jetë sa më profesionale dhe mbështetur në traditën e muzikës shkodrane dhe shqiptare në tërësi.